Linda. Burim i sot, u drejtohet të gjithë dhe ju. Të zonës të shkollave, që në fisën tuaj të një qërshori, ditës ndërkombëtare të familje, merë një pjesë në përurimin e këti konkursi në pikturë, i cili bëhet në kuadrin në veprimtarive për ndërë të 100 vjetorit të pavarësisë kombëtare dhe një erë dhe pavarësisë e Elbasanit. Gëzuar festën tuaj. Nderuar zoti Qazim Sejdini, kryetari i bashkisë Kuteli. Mirë se erdhët për të respektuar nxënësit e talentuar të shkollave rëndëqare organizuar nga Art Galeri Qaja me mbështetjen tuaj, që jeni gjithmonë të pranë të tyre veprimtarive kulturore artistike që i shërbejnë edukimit adetar dhe estetik të fëmijëve. Tashmë, kjo galeri arti nuk i përket vetëm pronarëve të saj, por sot e në vazhdim i përket edhe qytetit të arsimit të kulturës kombëtare, Elbasanit që kanë gjerë personalitet të shquar, adetar, shkenstar, mësues, artist dhe punëtor të devotshëm. Dhe kjo traditë vazhdon. Jeni ju të dashur nxënës, të cilët me dije dhe talentin tuaj do ta çoni më tej këtë traditë të bukur. Afro 200 punime në vizatim e pikturë usollën nga shkollat në këtë konkurs, nga të cilat nga një komision i specializuar piktorësh u përzgjodhën dhe u ekspozuan 106 punime, duke u bërë dhe blerështimet për kacën e diploma. Për dy kategori nxënësish, për klasat e 4 deri 6 dhe klasat e 7 deri 9. Një përshëndetje për cilën të përmësuesit e shkollave dhe prindrit e nxënësve, për përkrahjen që bëjnë për të nxitur talentet në prirje që ata kanë. Edhe njëherë, gëzuar festën e një qershori. Fjalën e merr kryetari i bashkisë zoti Qazim Sejdini. Faleminderit. Sot është një ditë festive për gjithë ju fëmijët. Është një qershori. Është një ditë e bukur, por për ju artistët e vegjël do të thojë, ose artistët e ri që ditë e madhe, sepse ju keni kurorizuar me sukses një ekspozitë pikturi, një ekspozitë të cilët keni pas mundësi dhe përmjet galerisë Qaja, një galeri e cila tashmë po jeptoni qytetit në veprat e ekspozuara dhe në përmëtërit e sajtë përdishme, e cila që ndonë në hapër jo vetëm për piktuarët e rritur, jo vetëm për biznes, por edhe për ju piktuarët e vegjit, kjeni ardhme e artizve të qytetit e Elbasanit, pse jo dhe Shqipëris, dhe një kohësisht, ju sot vjeni më të lumërë, sepse meni edhe një diplom, me tre firma nga drejtori e arsimit, kryetari i bashkisë dhe drejtoresha e galerisë së bashku. Kjo është një vlerësim, vëllëza i madh, për punën tuaj, për të ardhmen tuaj. Njëkohësisht është një nxitëse në artin e bukur të pikturës. Suksese në punën tuaj, suksese në të ardhmen tuaj, dhe gëzuar një qershori. Faleminderit. Si sa ardhëm ja uroj edhe zoti kryetar, po edhe drejtoresha e sajt, me gjithë atë, edhe për herë të tretë ja ato, shtu kjo bënë kejtë, keni pru në zanët së talentu, janë shkolla nga gjithë të eva Elbasanit, e shkët nga i si, kine që ishim komision, jo vetëm që u vunë para një pozite me këto fëmijë të talentuar, por edhe me një preokupacion për t'ju vlerësuar, se dhe e drejta nuk derdhë me një herë, por këto fëmijë dhe jenë ato që do mushim bankat e liceu, po këto fëmijë do jenë ato që do mushim edhe bankat e akademisë. Dhe këto fëmijë do vinë të zëvendësojnë ato mësues që tash i kanë punu me pasion, edhe pse se kanë pas profesionin vetë, dhe kanë qitur talente duke i mbetur tek koka çdo fëmije. Ne patëm vështirë edhe të besoshim që kam mba këto fëmije këto punë, sa që dikush në vëmë dilemë dhe të marim provim. Ne nuk bëjmë provim të, ne shofim punë. Ajo punë e njeni në bë tjetrit, që këtyre në zanëzve talentu, mas 10 vjeve të më kam dëshirën që drejtori galerisë me që ka një galeri ka të mirë, veç punëve që i ka vlerësu me certifikata, nuk ka bava ki në herë, që në vikas ka marrë edhe una për ekspozit komtare të kufirit, për ekspozit komtare për bujësin, të vahoj që i bashin pitë për zritit. Edhe në ato që në vikas dhe ne knakishin, edhe të se punët në asha nuk në blihishin.
se ishim profesionisht, i marru shkolla, kurse këto, jam i mendimit që çdo njeri prej tyre, një punë nga ato që kanë fituar konkursin, ta vendosi edhe t'ja dhuroj galerisë aja, që mbas 10 vjetëve, për të bërë një ekspozitë me punët më të mira të nxanë të kilovin breza pas breza, atë do shikojnë sensacionin, të do jenë bërë nga Akademinë e Arte, do jenë në shkolla profesionale, edhe ty kur shikojnë punën e vetë, pas më gjenë në mundi kushit. Një që me plët gojnë të temë që ato kanë qenë nga nëzit edhe ma të profo punët. Punët për njësi dhe shikoni dhe ato që jam lërsu dhe pa fillojnë nga qëmimi i tretë. Profesor, ka një kalendërin të qanë dhe t'ja bëja shkollës stafit pedagogik të shkollës Zëra Jete me drejtoreshe Zarko Picoku për një punë të palonë të shkojnë me kokëmi. Ju nuk e keni idea se çfarë për kuptimi kishte ajo që këto fëmijë të paraqitëshin të njësish në këto ekspozitë. Ju falemderit dhe jeni mirë një ozë të tjetër. A shikë dhamë në dy kategori? Ta vazhdojmë një me diplomë që jeni të shkollës Zëra Jete? Kush dhamë marrë diplomë? Jam zonë si kanë certifikat, e mërë shkolla. Sukses. Atere, profesor, do me... Atere, po, ne i ndamë dy kategori, 4, 5, 6, dhe një kategori 6, 7, 7, 8, 9. E fjallë, ka 2000 të para, një i klasës më të lartë edhe klasës më të poshtë, dhe 2 qmime të dyta, pashu dhe 2 qmime të treta. Qmime dhe nëto, në të treta është Joenda Meqe. Po, në Viktu. Joenda Meqe. Nëse e shkollës që malë të gjysinit. Ka artë Joenda. Ka artë Joenda Meqe. Sukses. Edhe Anisa Drizari. Anisa Drizari. Shkolla Jurgji Dilo, Anisa Drizari, Jurgji Dilo. A dhe e qmim të dy? Delinda... Belinda Dragoti. Dragoti. Delinda Dragoti, ka arë? Suksese. Suksese. Edhe Alvino Luftari. Urime. Dhe në qëmin të parë, Oresa Valina. Oresa Valina. Edhe Enea? Ja, shmim parë Enea Jana. Enea Jana, ka? Pasu me hakë. Atë e që të gjitha të qimë për tjetë. Ju falenderoj gjithë për prezencën të uaj këtu dhe për pjesë marja. Certifikatë? Certifikatë që më të më Thank you.
Shqipërisht. Sveda Mirča, da te ljudi, da bi žu na Čerovi. Marcela Bala, Voliči, Niko, Niko, Danisa, Ana. Jamano? Tana, Lea, Nuri. Vaša. Bajano, Bala. Baja. Enci Samadji. Enci. Janin Baja. Я на пикуре не могу. Я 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 не могу. Я